do të jenë reagimet kur thash kanë qenë ditë të aktiviteteve intenzive, keni qenë në Hagë, keni vizitu të paraburgosurit në gjykatën speciale. Ta sqarojmë këta edhe pse e di që jeni prononcu, ka qenë vizit zyrtare, ka shku kryetari kuvendit atje, apo ka shku Glauko Njufza vizit private? Jo, prej fillimit e kam konceptu si vizit zyrtare. Kështu ka qenë, kërkesa, okay. Kështu është dhënë leja, gjithë shka kemi qenë përputhje me procedurat, unë kam desh bëj vizit zyrtare, me qenë se mendoj që si themelu si gjykatës speciale, kuvendi ka një obligim specifik në raport me këtë institucion. Për arsye se mënyra se si është krijuar, është karakterizuar me probleme të mëdha. Po unë mendoj që mënyra që po funksionon, karakterizohet me defekte edhe më të shumëta. Pra, s'pari, të gjithë e dim, edhe ata që e kanë votuar këtë gjykatë, edhe ata që e kanë kundërshtuar, si puna ime, të gjithë i ka bashkuar një lloj e emrusit të përbashkët ndoshta në argumentim, që kjo gjykatë në formën e vetë monoetnike, qysh e përpilon fushveprimin e saj, se çka do të ndjekë. Në mënë organi ndjekjes, në këtë rast, e specifikon fushveprimtarin e ti në aspektin e pastërt etnik. Pra atje, kjo gjykatë është themelu për krimet e pretenduara të UÇK-s, të pjestarve të UÇK-s. Sure. Mirë, po, dhe më thonë, problemi më i madh është se kjo gjykat, në ma sakt le të themi hajde prokuroria si organ i ndjekjes, e ka konstruktu një akt akuz, e cila unë mendoj së pari nuk niset nga principi individual i përgjithsisë të krimeve të pretenduara. Që po supozojmë që krejt e keni mirë, dy pyetje janë, e para, pse gjatë fazës së votimit nuk keni tentu me kontribu që këto anomali me u shmang, po e keni kundërshtu në mënyra të çfarë dihet, edhe e dyta, këngja vije hollë është kur ndërhyjnë politika ndrejtësi, ju po flisni për mekanizma kontrollues të kësaj gjykate, çfarë mekanizma kontrollues janë ata? Çka keni pas ndërmend kur keni deklaruar? Po çe për shembull në Kosovë, gjykatat edhe prokuroriti i rregullojnë dy trupa. Ata kontrollohen prej këtu në dy trupave, këshillit prokurorial edhe këshillit gjyqësor. Gjykatat nuk janë, nëse dalin ato jashtë sistemit. Shaun një gjykatë e caktuar, këshilli gjyqësor reagon aty. Po që prapo është i pavarur. Kush e kish kontrollu gjykatën speciale sipas jush? Pa gjykatën speciale tash këtu është problemi, se do të më zgjidhë një zgjidhje. Unë nuk po them që e kam receptin e gatshëm, po unë vetëm identifikoj problemin. E tash kur identifikohet problemi, nëse pajtohemi të gjithë, mund të shkojmë ka zgjidhje me dashur. Pra, unë isha atje dhe tash prej një vështrimi kështu që funksionon ajo gjykatë, e kam kriju për shtypjen goxha të fuqishme.